të vishesh me stil është veçanti. Të jesh në modë dështaritje. Për të gjitha këto kujdeset Berlin Tex. Vishu mirë, vishu lirë. Ju presim në Berlin Tex Outlet. Berlin Tex ndodhet në Tiranë në adresën Bulevard Jerg Fishta, kulla 4, kati 2. Faleminderit Berlin Tex për ngjyrat që dhuron Alpazar. Sa te busi, qirizi, aman por si rushi Po më rinde o goca te busi, qirizi, aman por si rushi Me je pëllu i se brasa, se me do qivapa Se me do qivapa, më goce, e njeru i se brasa Avlija, se për do o qira shomia Po më rite goca te avlija Se për do o qira shomia Me je pëllu i se vilasa Se më do qivapa Se më do qivapa Moj goce, e mjeru i se vilasa Me je pëllu i se vilasa E pjeru i se blasa Me je pjeru i se blasa Se me do qivapa Se me do qivapa Moj goze E pjeru i se blasa Palim njeri Gjënë gjithë të rritëm këtë muzikë që pa tjetër të jep peshtë, të jep atmosferë, të jep një lojë entusiasme që do të kërcesh, do kush, muzika Elvis. Por, kur mendonë se qëfar duhet të them të hanin këto momente, me ka pa tjetër një trishtim. Ndotja globale, ajo që ne kemi keq përdorur natyrën, ka bërë që toka të thaje të avash avash, sepse këtu jo vetëm ne që e shëmtojmë dhe dëmtojmë natyrën, por dhe vjedhi mujnë nga toka. E keni parë gjitha do tubët të qara... Mos lëviz! Mos lëviz se të futat tubën. Kush është? Mos lëviz po të them. Po qatë kam bërë, ma vla? O njeri keq, do të shplaj ashtë të brënda me tubë, o njeri linë. Se jam i keq? O njeri keq, mi ti thua që unë kam vjedhur ujnë e tokës, o shpikës. O jo shpikës, o idiot. Shpifës. O? Shpifës. O? Po? I tregon babajt bajame ti. Oho, nuk thuet ashtu. I tregon babajt arat. Nuk i kam qef arat, nuk i hasë e kanë lëvoshkën e fort. Jo, jo, jo. Kam qef vetëm bajamet. Po pse? Se kanë lëvoshkën e fort, po janë të vogla dhe kalojnë kollaj. Po të djosh mua, duhet që ti thyesh ato që ti kalosh. Jo, përtoj, përtoj shumë. O, ka përtoj.
Po çfarë them, akuzove mua për pjesë? Jo. Do çaj. Po çaj. Jo, kanë të çonë ti. E kisha me njerëz të përgjithësi ata që shpërdorojnë ujë. Ju lutem mos shpërdoroni ujë. Ah, mirë. Super. U lodha shumë. Dhe ti sa më dodi të lavajji. Qa të ndodhi? Të lavajji, isha të lavajji që par. Pa? Edhe erdi një goc. Pa? Edhe unë i thash, do të të fus të bën. Asaj vajzës apo makinës vajzës? Asaj vajzës, makinës vajzës. Po. Po që këtë drejtë radha shumë e keqe, nuk do të mbaj. Nuk dorohet radha. Po që makinë kishte kjo goca, ta shkoj. Qa makinë kishte? Një Ford Focus të kuq, ashtë të shpifur. Kam pasur 3 vjetë. Kam pasur 3 vjetë një Ford Focus të kuq. O çfarë makine, o zot, pse e shita. O sa e doja, e kuqe, e bukur. Ka si e kuqja? Po që këtë drejti, shku vakin e bukurës, këtë drejti. Po të përqet ti, po përqet e bua. Bravo. Normalisht, sigurisht. Dhe mi që kishte vakin të kuqe. Po të shikoj e flokët si i kishte. Me kaqurella si makaronave gjallë. Me kaqurella? Po. Oh, sa më përqenë kaqurella. Në lagjen time është një shqitore, që shetë veç karamela. Por më vjezoja është punëtoja me flokët ka qurela. O drela, o drela, o drela. Ajo është të vjera. Jero për të karamelja. Dhe punëve ka qurela. Ka qurela. Ma përkej shumë kërë. Jo, kërë kërë kërë, Albanit, Alban. Po, kërë shikoj unë përveç se kaqurellave qa nuk duroj atë do të ka i njeri. Më shikoj në sytë të ka i njeri. I thaj... Eee, o kërë dha kaj. Po, ishte veshur me gjinkse. Gjinkse! Edhe ti nuk i duron do të bajzat me gjinkse? Jo, bajzat vesh fustan, buri vesh gjinkse. Këse? Unë vdes për vajzat me gjinkse. Po që këtë drejtë shumë të bugura janë. Ajo të jetë me gjinkse edhe me kaqurela. Mirë, herës tjetër dhe më bësh një listë qa të pëlqen që herës tjetër mos të ka bëjë dhe unë, okej? E kuptova. Kaqurela. Të dashur miq, kam kënaqësinë e veçantë që sot në këtë mbrëmje të humorit kemi praninë në prezencën e veçantë të aktorit të humorit, mjeshtrit Arben Dervishi, i cili do të jetë në pjesën e mbetur si sezoni bashkulltar me ne në këtë buqet të bukur të humorit. Por në mënyrë të veçantë përderisa para dy ditë të shkishte ditëlindjen, e falenderoj në emër të publikut, i uroj fat shëndet të jetë në emër të gjithë stafit Kalbazar edhe ekipit gëzuar ditëlindjen. Happy birthday! Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to Arbeni. Happy birthday to you. Të dashur miq, ky ishte Alpazari për sot. Ju takojmë të shtunën tjetër në orën 21 në Vision Plus. Vetëm Alpazar. Vetëm në Alpazar. Sërish po vjen në shtuna. E
bashkë të qeshim të gëzoj me bukur bëhet puna e bashkë të qeshim të vazoj me bukur bëhet puna mezi po pres mezi po pres një ditë të bëhem milioner kod nuk ton që në këtë jet leku Shën malet kemi ne në vënd të par Kolumbina e lamba Parot e qërë po mbi shqita Jemi ne dhe rasarja Në gjithë do të në kam zili Do bënë qipërin e male E nuk rësim as njeri E nuk rësim as njeri Jeta me premtine Jam shqiptar, jam informal Eja pjetën për tatime Pentru videt historia Origine kombitin Pentru mbije qeveria Të rëzojë Shqipëri Të rëzojë Shqipëri Kushka ju nuk do të tonte Të vinte buzën në gaz Ishte stresin e ditës dhe halet pilin të pas Me një gazde dhe humora, ku s'ke rëndozim zjarë Në vërtetën pasi bora E gjeni në akpazar E zemi në akpazar Natë e mirë!